Ty Luiz, më duhet të kërkoj ndjes. Të jemi të qartë, personalisht nuk të njoh, e gjë nuk të kam bërë. Por që kur ti fillove të ishe prezent në çdo tavolinë bisedë, unë jam pozicionuar kundër ngritjes tënde e kundër shumë shka ti përfaqëson. Fillimisht, më saronte se ti bashkë me një tuf prototipash, shumica jo me ndonjë vlerë të pikasur, që quheshit VIPA, esnit mbi tapet të kuq, a thua se çfarë arritjesh kishit. Mendoja se përse shqiptarët duhet të merrni mundimin e të votonin qendrimin tuaj në shtëpi. Po kur listat e kandidatëve për krye bashkiaku bën publike, urarese, mendoj një përjashtim të rrallë, ishte e njëjta logjik vipizimi të pajustifikueshëm të disa tipave me cilësi të diskutueshme. E shumica e shqiptarëve do votojnë ashtu si në rastin tuaj, por më pak të padurueshmit, me shpresë se zëri i tyre do dëgjohet nga produksioni. Më duke e pa vend dhe e pa merituar që të merrte kaq shumë vëmendje një grup njerëzish, veprimet dhe zhargoni të cilëve linin aq shumë për të dëshiruar. Por Luiz, ti me shok vesh se i pas keni paraprirë asaj që puna shohin si gjatë fushatës elektorale. Fiksiu, shahen e ofendohen në kuadrë të lojës, vesh se në vënd të qapachull, para preferohet etiketimi rivalve, zorë qore ose hale. Pa logaritur në një që pretë rëmbehen sërish kalashat, si ju mashtrojnë e manipulojnë në delirë publikun e gjorë. Njëri syresh, madje pretendon të drejtoj qyteti me premtimi për transport urban thalas e tualete publike e Brilanës. Me gjitha të ndryshe nga ti Luiz, ky kandidati për krye bashkiak të Tiranës, sikur përton të nxjerr fjalët nga goja. I vetë shpallur Belo, me gjasa inspiruar nga telenovela italiane Il Bello delle Donne, përdor gjuhën e shenjave, duar e gishtrinj, për të dhënë mesazhe gjithë përfshirëse e fort vulgare. Kur njerëzia e manitur pas te, Luiz tregonte se si ti ishe djalë me shkollë, madje edhe karrierë në diplomaci, vija në pikpyetje arritjet e tua prej mundësisë së nepotizmit. Haroja sa e sa politikani kemi me titullin master e doktor, por pa diplomature. Me gjasa, kësaj kategorie të lindurisht të ditur i përket edhe kandidati bukurosh i të përbashkuarve për krye qytetin. As karrierën tënde muzikore nuk e kam vlerësuar fort, Luiz. Më duke e vagullt, zëri smëlin të mbresa. Më shumë më bezdiste kënga jote e fundit se nuk e evitoje dot, pasi buqiste gjithandej. Por duhet apo hoj se ishte më e pranueshme se tallavaja e vulkanit të përparimit që e ka zëvëndësuar së fundmi. Pas kësaj, duhet të pranoj se ke filluar të më dukesh bilbil mbi bilbila. Si shumë të tjerë, pres të mbaroj fushatë e të shpëtoj nga kjo torturë akustike, shpesh e shoqëruar me pamje, paq jo ndjellse, të kërcim dashësve në mitingje. Më fort më ka shqetësuar njësimi jot me Shkodrën, Luiz. Qytetin më të bukurën, kulturën, humorin e dialektin karakteristik, mori vëmendje veç si dhe në lindja jote. Thua se kjo vatër vlerash nuk ishte qenë në hartën e Republikës, para se fama jote të kapte këto përmasa. Edhe në këto zgjedhje lokale, Shkodra po merr vëmendje sikur më parë nuk ishte në hartën e Shqipërisë. Është një ndër pak qytete ku pritet gare mirëfillt e ndoshta ndryshim kahu. E në rast se priten investime zhvilluese për Shkodrën, ka nga ata që besojnë se edhe autostrada do të bëhet pa shkak se kjo zvarret nga pushteti vendor. Nëse jo, qyteti do të lihet pas dore si i tar non gratash, ashtu si do të harrohesh ti Luiz, pasi të përfundoj show-u jot i stërgjatur. Prandaj Luiz unë tërhiqem, ndryshe nga sa kam dashur të besoj, ti nuk je thjesht një famshëm rastësor prodhuar nga një format televiziv për të hequr vëmendjen e opinionit publik nga problematika therse dhe të padresuara. Ti je pasqyrimi pragmatizmit me mjetet të justifikuara nga qëllimi, çfarë na ka infektuar. Je simboli gjetur i gjendjes së mirueshme të shoqërisë tonë të mashtruar dhe të manipuluar, je mishërimi par excellence i betejës sonë të humbur me pushtetin dhe veten. Prandaj, më fal Luiz.